Ma e mirë dhe gjithmonë që është e nevojshme është çdo femër e cila bën 40 vjet. Dhëratën e parë që do t'ja bën vetit, t'ja bën një mamografi. Nëse asnjëherë s'ka bërë, t'ja bën një mamografi vetes, për arsye se ka raste që ndodh me bë për shkak të ndryshimit që ka pas ma e për mamografia, por do t'jetë dhurata e parë që i bëhet në këtë mënyrë ti vetes tënde i ndihmon për një jetë më të mirë, sepse diagnostikimi i kancerit në stadiet e hershme, derisa është i dukshëm me mamografi dhe nuk është i dukshëm me metoda tjera, është si ta kalosh një smundje thjesht kur një grip thjesht edhe e kalon, bëhet intervenimi operativ të rriqet edhe absolutisht nuk ka nevojë për kurfar trajtime më të tjeshëm dhe shkallën mbijetese ka jashtëzakonisht madhe dhe është ndoshta më përpara do të zes për ndonjë smundje këtë tjetër se sa do të zes për kancerit të gjirit. Qëllimi kryesor është kushtoja vetes 5 minuta një herë në muaj me bëni kontroll të trupit tanë. Kështu në këtë mënyrë mësohesh me njoft trupin tënd, mësohesh me vërtetu çdo ndryshim që mund të shfaqë ri, e sidomos në këtë rast kanceri i gjirit apo struktura e gjirit, përgjithësi që duhet me pa, përgjithësi duhet të jenë vetëdijshëm edhe shko te mjeku, pavarësisht se s'ke bën mamografi, pavarësisht moshës 40 deri në 70 ose mbi 70 që ka, lutem mamografia ndihmon të diagnostikosh jashtëzakonisht herët, edhe shumë metodë efikase. Ajo që duhet të cekë edhe një gjë tjetër. Pse disa hezitojnë ta bëjnë mamografinë është jo dhem. Nëse dhem bëhet me kompresion e gjithë e din, por është një periudhë që zgjat 10 sekonda. Një ekzaminim zgjat 10 sekonda. Edhe nëse femrat që janë moshës fertile, zakonisht duhet ta bëjnë ta zgjedhin 10 ditën e parë të ciklit që ta bëjnë mamografinë. Kur zgjedh 10 ditën e parë, atë dhimbja do të jetë përgjysmë më e vogël. Edhe këshilla tjetër është edhe për një grup mjekëve klinicist, mamografia, rezonanca magnetike nuk e zaventson mamografinë. Secila ka rëndësinë e vet dhe me specifitetin e vet për diagnostikimin e smundjeve të gjirit. Do të thonë, mamografia detekton stad të hershëm. Duhet pas parasysh se rezonanca si ekzaminim zgjat, jashtëzakonisht zgjat, ka 20 deri 25 minuta ka ekzaminim. Mamografia kushton 5 minuta kohë. Edhe diagnostikimin stad të hershëm është shpëtimi i jetës.